Sot të pregatis kurabia në një inë më të thellë, do shtoj 250 gram margarinë, por duhet që të jetë zbutur në temperaturë dhome, më së paku 2-3 orë. Shtojmë 4 lugë gjelle, shoqer pluhur, 4 lugë gjelle, nishiste ose agustin, vetëm një të kuqe të vezës, dhe bardha nuk e shtojmë në këtë brumë, pasi këto lloj kurabia janë pak më ndryshe. Vanilë shoqer, ndërsa pluhur përpjekje, vetëm një lugë çaj në këto lloj të kurabiave. Vazhdojmë tani, shtojmë miellin, dal nga dal, duke e kontroluar miellin, do na duhen dikun prafërsisht deri në 600 gram miell, por do e kontrollojmë derisa të formojmë një brumë të butë. Vazhdojmë tani me dorë, njëherë dhe shtypim në këtë mënyrë që margarina të tretet dhe të bëhet bashkë me miellin dhe me të gjitha produktet tjera që kemi shtuar mbrinda. Brumi është gati, mua më dashën fix 550 gram miell për të formuar dhe duhet të fitoni kështu një brumë të butë. Nuk duhet të jetë shumë i fortë. Vazhdojmë tani, japim formën gurabive, mund t'i bëni në format e juaja të dëshiruara. Unë do i bëj thjesht në formë rrumbulloke dhe do i dekoroj pasi që të pjekjen pak me çokoladë të bardhë. Të do i rëndis një tepsi për pjekje, ku kam shtruar letër për pjekje. Ju sugjeroj që ti provoni, pasi me të vërtit recita e këtyre gurabive është e imja e preferuara. Kanë një shije jashtëzakonisht të mirë dhe shkrihen në gojë. Pasi i rendisim të gjitha në tepsi, janë gati për të pjekur në furë të nxehtë 180 gradë, dikun prafërsisht 18-20 minuta. Gurabijat asnjëherë nuk guxojmë që t'i skuqim shumë, sepse këto pasi të ftohen do forcohen vetë. Për atë arsye, mos i pjekni asnjëherë shumë. Unë do vazhdoj t'i dekoroj me nga pak çokoladë të bardhë të shkrirë. Mund t'i dekoroni si pas dëshirës së juaj. Pasi dekorimi është një pjesë që unë e preferoj që ta bëj shumë, do vazhdoj që t'i dekoroj edhe pak këtu në qosh, me pak fëstek të bluar. Por kjo nuk do në thotë se dhe ju duhet të bëni të njëjtën. Mund t'i dekoroni, si që thash, si pas dëshirës e juaj. Dhe si përfundim, këtu kam pak lule të thota. Këtu janë lule që konsumohen, të cilat pregaditen edhe qaj nga to. Nga pak, kështu i kam coptuar dhe do shtoj këtu afër fëstekut të bluar. Dhe kështu duken të përfunduara, me ndërtejt gjyra të bukur të pranverës dhe nga gurabia të thjeshta, formuam një formë të bukur.